Përshëndetje dashur shikues të televizionit Pranja. Sot në studion e Glorit do të flasim për problemet e të foluret. Për gjitha këto probleme të cilat mund të shfaqen tek fëmijët apo lindjen me këto probleme, do të na tregoj më detajisht logopedia të cilën e kam unë sot të ftuar e cila është Zyla Musliu. Përshëndetje dhe mirëseerdhe. Përshëndetje, mirësugjeta. I përmenda problemet të cilat i trajton një logoped. A mundesh më na tregu më tepër për rolin e logopedit edhe kur dikush duhet të takojë një logoped? Roli i logopedit është të zbuloj, të diagnostikoj, të parandaloj dhe të trajtoj fëmijët të cilët kanë probleme me shlepullimet e të folurit dhe të komunikimit. Kur duhet të takojmë një logoped, është kur e sheh që fëmiu nuk qesh. Sa duhet, prej lindjes edhe në, dhe tëtë në vazhdimësi, kur nuk bilbon nga musha 4 dhe në 7 muajsh, kur nuk ndërvepran me të tjerët, me fëmi të tjerë ose me të tjerët njerës, kur ai nuk mund të ndërlidh fjall, me formuni fjalli, me lu me fëmi të tjerë, kur nuk mundet me tregun do një pral, do një tregem, kur kërkan diçka, bën me gisht ose kap dorën edhe që ndërit e vend, diçka po kërkan, të gjitha këto, duhet të gjitha këtu të cilat shihen, atër duhet me taku edhe me konsultu logopedin. Ti na tregove shumë prej shenjave, mirë po, cilat janë ato më dalluse që vrejet shumë letë dhe vrejet me njëherë që ka nevoj për ndimin e logopedit? Është ajo kur fëmijë nuk fletë fare, edhe kur nuk, thash, kur nuk belban nga musha 4 deri në 7 muajsh, është atëherë kur fëmija shqetësohet prindi kur ai nuk fletë, pastaj kërkon diçka, kërkon një gotuj, ose kërkon një lodër, ose kërkon me dërgu dikon, ai nuk e shprih me të folur, sepse nuk mundet me fol, dhe e kap dorën e prindit, kërkon me dërgu te vendi, i duhet ujë, nuk den me thonë, ujë për dërgën, e kap dorën e prindit e dërgën, deri me marë gotën e ujët, mu shërby, të gjitha këto shenja të folurit, kur fëmiju nuk fletë, me moshën adekuate, janë për me u drejtu tek logopedi. Mirë po, po e përmend që një prej shenjave shfaqet qysh në foshnjëri, do me thonë deri në moshën 7 muajshe. A do të thotë që edhe trajtimi mund të fillojë me njëherë bëhet në një moshë kaq të vogël, apo kur mund të fillojë? Jo, nuk mund të fillojë në një moshë kaq të vogël, sepse nuk dihet. Mio duhet të shfaq shenja kur e sheh. Nëse i shfaq ato shenja që po i përmend deri në 7 muajsh, atëherë kur fillon trajtimi atij fëmijë? Fillon në moshën 2 vjeçare. 2 e gjys, kur e sheh që nuk po flet. Nga mosha 2 deri në moshën 2 vjet e gjys vetëm se duhet me fillu me u konsultu me logopedin. Po, cilat janë terapitë dhe teknikat që përdoren për këta fëmijë? Zakonisht terapitë për këta fëmijë janë tek logopedi duhet të përdoret të thotë pasqyra. Është mjeti i parë cilin e përdor logopedi në gjatë seancave. Pastaj janë ushtrimet bukofaciale, të cilat aplikohen te fëmijët edhe tek të rriturit. Pastaj janë sondat logopedike, kur ju mungon të një shkronjë, edhe për me vendosë gjuhën, pozicionin e duhur, për me nxjerrë shkronjën të cilën i mungon. Ndërsa të këta fëmije të cilët nuk flasin, janë lodrat. Janë lodrat, janë mjetet stimuluse, sa për fillim, do të imitimi i kafshve, për me nxjerrë zërin. Edhe të gjitha këto aplikohen tek fëmijët kur e zhvillon një seancë logopedike. Mirë, po kur e përmende në fillim terapin me pasqyre, që është kjo ndërlidhshmëria që ndikon pasqyria në një terapi logopedike? Po, është sepse fëmiu e sheh vetën duke fol, edhe kur e sheh se qysh po e zhvillon një shkronjë të folurit në pasqyr, edhe kur i flet ti, atëherë ai mundet më lehtë thot fjallën nëse të nxjerrë shkronin edhe kur e sheh vetën se qyshpe bën gojnë, do të thot qyshpe e bën lëvizjen e buzve. A ka edhe metoda apo teknika që mund të përdore në shtëpe për me stimulu të folurin e fëmijës? Sa i rekomandoni prenderve do një metod specifike që mund të bëhet pandimin e logopedit?
Po mundet edhe pandime në logopedit, do të thëtë mundet përmet pasqyrës, pastaj të fillon të flas, të tregon, tregime, me ludra, me kube, me ngjyra të ndryshme. Mirë po, kur zhvillohet seanca e fëmijut me logopedin, duhet ato terapit të cilat i ka zhvillu, gjatë seancës me a tregu prindit. Edhe prindi me i apliku në shtepe. Të gjitha seancat, të gjitha aktivitetet të cilat janë zhvilluar, gjatë seancës logopedike, logopedi i përcjell tek prindi edhe ai duhet të vazhdoj të njëjtat të i aplikoj në shtepe. Sa shpesh duhet me u bo këto seanca edhe a shiet rezultat që shprej seancës së parë? Varet se çfarë probleme shkan fëmijët, nuk mundesh me caktu një ku caktume, për shambull me thonë për një mujë, se dy mujë, se me caktu një afat, caktum kohor, për kaq ko ka mu përmirësu, mirë po fillon, me fillim e shë, se qësh janë procedurat, qka farë probleme shka, nuk mundesh me thonë, koha e caktuar është për kaq ko ka me arë deri tek progrese. Çdo seancë se shë progresin e fëmijët. Çdo seancë se shë, se çfarë progresi ka fëmiu, do të thotë gjatë punës të cilën ti e zhvillon edhe e bën me fëmijën. Sa mund të themi që është rrindër qetësimi i prindërve për me sjell fëmijët tek logopedi? Është rrit bajagjet, sepse prindët janë bolë të vetëdijshëm edhe e vrejnë që fëmiu pikat e mëhershme të cilat i ceka, kur e sheh që diçka nuk është në rregull me fëmijën, atëherë prindërit më njëherë e dërgojnë tek profesionisti, logopedi, psikologu, edhe e shohin se ku qëndron problemi edhe vazhdojnë me trajtime. Nëse vetë e sheh që ka ardhë një fëmi i cili ka ardhë me vonesë për trajtim tek logopedi, a tregon kjo një problem shtesë, do të ta është më e vështirë pastaj trajtimi atij fëmije? Është e vështirë, mëse e vështirë, sepse duhet të bëhet puna intenzive për me arrit që ato që donë. Do të tëtë me apliku edhe me bu për të fëmiju edhe me pa rezultatin e ti. Nuk është sikur fillimi më herët, nuk është sikur më vonë. Zherë senet e vëndshme janë më të vështira. Mirë po duhet intenzivisht të punohet edhe për me arrit që atë progres të fëmiju. Por cilët janë zakonisht shkaktarë që një fëmi belpson? Zakonisht janë shkaktarët janë gjenetik, pasta janë traumat. Por të këto ndale me më vonë, por kur dikush qysh prej fillimit, sa po fillan me fol me belpzem? Me belpzem. A është gjenetike? Në gjitha rast? Në gjitha rast është gjenetike. Po pra, kur po i përmend që mund të shfaqet edhe më vonë belpsime, cilë pra mund me qenë shkaktar për një belpsim më të vonë shumë, edhe prej qëfar traumash mund të shkaktohet? Mundet me qenë goditjet në tru, mund me qenë aksidentet, mund me qenë do një traum tjetër, për shambull, kur fëmijo mundet gjatë mësimit, ka ndë një pengjes gjatë orës mësimit nga edukatorja ose mësusja. Mundet mja, disa fëmi janë të ndishëm edhe mundet mja të rejtë prejtjen edhe ajë mas një prej asaj fobi se që shka me dojlë me spjegu mësimin ose me recitu një vjersh, ajë fillon me belbu të të gjatë orës mësimit. Po nëse ka këtë stresin që i shkaktuhet brenda për brenda klasës edhe fillon me belpzu, do me thonë, a është kjo një rast që ndodhë vetëm aty për aty, apo mund tjetë pastaj si ku një traum që i mbetet edhe vazhdojnë për një kohë të gjatë qoftë edhe në shtëpi, në shkolla, apo ku dhe që tjetë belpzoj? Ka shumë raste kur në shtëpi nuk belpojnë, nërsa ku shkojnë mësim, nërë e ka në atë fobi në momente që kur hinë në klasë, kur hinë në shkollë. Edhe fillojnë prej fobisë që shkanë me reflektu para klasës dhe para mësusës. Mas një fillon automatikisht ajo pa kontrol me belbu. Nërsa ka që në shpej nuk belbojnë. Dhe të vetëm se kur është për balë të kujtë, të këtë cili
ka pas ndonjë kesh kuptim në klasë, se fëmijët janë shumë të ndihshëm edhe kjo është një prej arsyeve. Por a është më shqetësuese në aspektin e trajtimit belpsimi i cili fillon qysh prej lindjes apo belpsimi që shfaqet më vonë? Cili është më i vështirë për të trajtuar? Është ndoshta kjo që shfaqet më vonë. Është sepse shfaqet më vonë. Edhe nuk ka qenë më herët, duhet të punohet. A ka metoda më specifike për këto raste? Ka metoda specifike, sepse duhet me lënë fëmijën me fol, me shikun sy, nuk dosh me i pengu se çdo herë gjatë folur, sepse ai çdo herë ka atë fobinë se çu shka me fol para të tjerëve, unë belboj, ai është i vetëdijshëm që belbon, edhe masnej që shka me fol, që shka me thonë, tash kam mundër prej fjala, fillojnë ato ngërshet e duarve, dhe të thëtë fytyra vjen duke ju shtangu, edhe automatikisht dhe të mja dhonë ati atë lirin me i fol, edhe me thonë, po ti po belbon, dhe shme qeni vendishëm se ti po belbon, mirë por ne dhe të me punu për mja dohëll, dhe shme me ndjek pozimet të cilat ne i bëjmë, edhe masa ndaj ne ja dalim. Zhoher do të me motivu, edhe nëse gabon jo me përmirësu, edhe kur e din, zakonisht edhe prend, kur e din që fëmiu i vetë po belbon, ata nuk duhet me fol, kur është dikush prezent, mi tregu, me dëgju aj, me thonë që fëmiu e me ka qëtë problem, sepse aj e din që e ka problemi, po kur e din që edhe, po e din dikush i rritit familjes, se jashtë do të familjes, atëherë e aj vesh ma shumë vjen duke me përparu akoma probleme. Do të thot me sa po e kuptoj, ka një lidhje shumë të fort me psiqikën e fëmijës. Po, shumë. Edhe stresi e lunë do të thot një rol shumë të madhë. Shumë, stresi, trauma, frika. A ka raste që kras logopedit duhet edhe ndima e psikologot? O, ka raste që duhet edhe psikologot dhe logopedit. Duhet me pas bashkëpunim, njoni me tjetërin, në fakt edhe psikiatri, kur ka nevoj edhe psikiatrin, për me u konsultu edhe me marrë mendimin e psikiatrit, me marrë mendimin e psikologot, me varët se që i cakton sa, nësa po jo. Edhe me bashkëpunim duhet me arritë. Përveç belpëzimet, sa ka edhe raste kur nuk mundet me fol heq një fmi, ose vështire thëndë një fjallë, a trajton edhe raste të tila? Ka raste, deri tani ka pas raste, nuk kam pas shumë që kam trajtu, mirë po ka raste dhe vështire është, deri satë, sepse është punë shumë sfiduse, edhe me u përbalë, dësh me u mundu, me janë dherë të thëtë zërin, me shkronjën, me gjetë metodat të cilat i ndihmojnë ati për me folë, për me qitëzë, për me folë, për me komuniku. Të thëtë edhe nëse kemi raste që ndo një fëmi nuk e fletë asë një fjallë, sërësht është shpresa që mundet mendimin e logopedit me fillu edhe me folë. Po, po, po. Është shpresa, gjithë dhe shpresa e këtistan. Po më varët se qëfar të lash është tjera, a i ka, duhet me pa, duhet me egzaminu, me këqyrë se nështëta nuk është problemi vetëm të dzëri, nuk është problemi vetëm të ajo që nuk fletë asë një fjallë, duhet me pa, se qëfar problemi është me bu, duhet me kontrolu pjesën e gojës, me shiqu, a e ka mirë organet e të foljore, të gjuhën, pas taj peri në gjuhës, pas taj mundet me qenë qilë za qarë. Të gjitha, ose nuk mundet me dëgju, nuk mundet me dëgju. Të gjitha këto duhet me u egzaminu fëmijo, me pa macnej anamnezën e prindit, dhe me pa a ka pas të lashe gjatë lindjes, gjatë shtatzanis, trashegimi. Të gjitha këto bëhet egzaminim, bëhet një kontrol e përgjithshme e fëmijut edhe me e pace ku qëndron problemi edhe më mundu mi atal. A këndo një storje suksese kur ndë një fëmi do me thonë ka pas shumë problemet folure, nëse nuk ka mujtë me folë ndë një fjale dhe pasaj ka në ardhë
edhe të kanë tregu që fal jush ka përparu shumë në këtë aspekt. Po, une kam një story suksesi, është për mu është shumë emocionuse, e kam pas një vajzë të rritur, edhe vajza nuk ka dëgju, ka qenë me aparat dëgjimit, deri në moshën 20 vjeçare, nuk e ka vendosur aparatin e dëgjimit, edhe ajo asnjëherë nuk ka fol. E ka zhvillu mësimin, e ka kry shkollën, fillore të mesme, i ka vazhdu studimet, vetëm me shkrim, jo me të folur. Edhe rastësisht ajo shef mu, më gjen, mu në kontaktit edhe vjen të kon. Edhe kemi vazhdu me seanca, pre fillimit. Sot e kësaj dite vajza flet, edhe është shumë një emocion i veçantë kur ti me punën tënde, me përkushtimin tënd, ke arrit me pa një person i cili flet. Pavarësisht para sa vite i ka, ajo flet. Sot flet, e zhvillon jetën normal, do të thotë edhe dëgjimi ka fillu mi u këthy, sepse ushtrimet të cilat janë zhvillu, ja kanë liru edhe pjesën ku dëgjon. Edhe për mua është një emocion shumë e veçantë edhe është sukses shumë i madh që po e shoh dika që po flet pas sa viteve. Do thotë seanca që ti a ke mbajt kanë fillu pas moshës 20 vjeqare për këtë vajzën. Pas moshës 28 vjeqare. 20 vjeqare. Nuk ka dëgju ma parat dëgjimit. Pas moshës 28 vjeqare, ajo vesh ka fillu me fol. A ka qenë iniciativa e vetë vajzës për mardhë dhe mi bëktu? Po, iniciativa e vajzës e më ka pa mu, është interesu, edhe më ka gjetë, ka ardhë. Edhe është shumë e lumëtër se është ashtë një taman realitet, sepse ajo ka zhvillu mësimin edhe vetëm me shkrim, jo me fol. Një historia e zakonisht e mrekullueshme me dëgju për me pas një sukses t'il një lokopedes kur jo. Mirë po, sa gjatë ka shku kjo trajtimi për me më rriteri në këtë pikën që ajo ka fillu me fol, ka fillu me dëgju, a ka shku procedure gjatë? Ka shku nështa me 2 muaj, ajo veç ka fillu me thonë po dëgjoj ma mirë, pi kuptoj tash fjallët e cilat nuk e kom kuptu gjatë bisedës në familje ose në shëqëri, nuk e kom kuptu qka po flasin, nuk e kom kuptu shkronjat, bisedën, nuk kom dëgju mirë. Nështa për 2 muaj, gjatë periudës 2 muaj isha e veç ka fillu me reflektu pozitivisht. Shumë histori e bukur edhe shumë prekse pa dyshem, po qysh e për cilët i këtë progresin e përmirësimet të pacientëve cilët i ke për trajten? Sepse me siguri mes seancës, tek seanca tjetër është një hapësirë që ju nuk takojnë. Sa e për cilë këtë progresin edhe kur nuk janë me juve në klinikë? E mbajmë në planin e punës, planin ditor, të cilin, si shtash më herët, kur vjen pacienti për herën e parë, e merë anamnezën komplet. Se si ka zhvillu dhe të të prej lindjes ti, e deri në atë moment kur ka ardhë në utaku të logopedi. Edhe, kur e merë, fillon dhe të të me seanca, edhe e bon planin ditur, planin e punës. Edhe shë, në gjdo seancë ti shkruan, në ban shënime, për punën, për terapit, për të gjitha këto trajtimet të cilat i ak e bërë ati personi, dhe në gjdo seancë e shë do të të mbas planit punës, e shë që e ledzon do të të, edhe e shë se ku është ndryshimi, edhe e bën një farë planit 3 muj, 3 muj, varë që farë që regullime shkanë, unë po flasë tash për këtë rast, varë që ama e mba një protokoll edhe e shetë të tëtë, për 3 muaj, 6 muaj e mba si evidencë me pasë se që shka fillu prej ditës parë e deri aty kur të përfundan të tëtë kërëtësisht seancën. Edhe do tëtë të gjitha terapit janë përmes lojës ose me metodat të ndryshme?
Nuk mund të ketë medikamente ose diçka të tillë. Jo. Të gjitha janë përmes lojës, duke filluar prej fëmijëve të vegjël, të cilët duhet të stimulohen, sidomos duhet të shkojnë në kafsht, të stimulohen, të luajnë me bashkëmoshatarët e tyre, edhe me zhvillu, dhe të foluret. Kur e dëgjojnë njëri tjetrin, edhe aktivitetet të cilat zhvillohen në kafsht, ati i ndihmojnë shumë edhe mu pavarësu për vetën e vetë, me hangër vetë, me funksionu vetë, me flejtë mu, me u vesh. Të gjitha këtu, mase janë pjesa e lojës, varet për i moshave sa janë dhe të cilë të shkojnë në kopshte, po zakonisht fillan terapitë të cilat zhvillohen janë për mes lojës. Për mes fotografive të cilat i përdorim, për mes puzzle të këmit e vegjel, dhe të të me simulu pjesën psikomotorike, me zhvillu, mas një motorikën fine të këfëmijët dhe ushtrimet bukofaciale, si dhe lunda, sondat logopedike në palë, sondat logopedike të cilat aplikuan për me indzirë shkronjat të cilat i mungojnë fëmijët. Mirë po, nëse kemi të bëjmë me persona të rritur, sigurisht që ndoshta nuk mund të jenë të gjitha lojrat edhe këto që i bënti me fëmijët. Jo, të personat e rritur përdor diçka tjetër, janë fotografit, pasqyra dhe ushtrimet bukofaciale. Nëse dikush vetëse e te ka lënë problemin me të foluren, sa ekziston mundësia që të rishfaqet më vonë? Po më varet se çfarë rregullime kanë. Bërbëzimin ndoshta mundet më shfaq më vonë. Do me thonë edhe pas si ka kalu. Pas si ka kalu, thash mundet më shfaq prej nëj traumët, prej nëj pargoditjes në tru, prej nëj par aksidentit, ose diçka. Për ndyshe, nuk kom rastis në do një rast që e ka te kalu dhe prap ju ka rikëtë. Do thot nuk mundet me ndodhë në mënyrë të rast të seshme ose naturale, pa ndodhë ndo një aksident ose traume tjilë. Pa ndodhë, diçka traume, ose diçka me u shfaq, dhe thot frika, ndo një ngjarje në shtëpi, ku fëmijët mund të prekën, dhe thot edhe janë, dhe thot, fillon për i moshave, kur fillon mosha e fëmijëve duke u rritur, ata veç i din senët, veç fillojnë me ditë edhe të gjitha këto traumat, frikat, të gjitha këto mund të ndikojnë tek fëmijët për me u rishfaq dhe të një ndryshim të shkallë të një shregullim. A ke pas raste kur e kanë sjellë fëmijën tek te dhe si që përmendëm më herët që mund t'jetë gjenetike, ka mujtë me pas edhe prindin i cili belbzan. Edhe a ka ndodhë mjë thonë që këto terapi cilat pja bën, po edhe nëse ja ke rekomandu mi botë të tila edhe në shtëpe, ka ndiku pozitivisht edhe në përmirësimin e prindet? Ka pas rrasë, sepse të dytë që ka është apliku të fëmijo, të dytë kur kam punu në shtëpe, ka qenë mirë edhe për prindin edhe për fëmijon. Sepse duke bisedu edhe duke punu edhe ju ka ndihmu atyne në pjesën e të foljurit. Cilat janë përgjithsi sfidat më të mëdhaja cilat i hasë në profesionin tëndë? Por ne kemi sfida gjithëherë, sepse profesioni është mjaft i ndihshëm, edhe kemi u ballafaqu edhe me prindin edhe me fëmijën, edhe është mjaft sfiduese sepse fëmijët janë ndonjëherë edhe të mund të jenë fëmijët nuk janë të disiplinuar, nuk i ndjekin çajin, frigohen kur ja u bën ushtrimet, frigohen, masni duhet shumë të punosh edhe të munduash të sjellësh pak rezultat tek personit të cilin e trajton edhe e punon me të. Sfida e madhe është, sepse duhet të kesh punë edhe me prindin, edhe me fëmijën. Cilat janë këshillat që do a japja gjithë prenderve që përballen me belbëzimin e fëmijës ose me probleme në të folurin? Këshilla ime do të ishte, po në qofë se një prind e vren fëmijën e vetë, i cili nuk është duke folur sikur fëmijët e tjerë, vrenë diçka ndryshime gjatë të foluret, nuk është diçka në regull me ta, të drejtohen tek logopedi,
edhe të dërgojnë në kapsht, të socializohet me fëmijët e tjerë, sa ma larg televizioneve, rrjeteve sociale, telefonave, iPad-eve, të mirën të punojnë me ta, kanë mjaft çka të punojnë prindërit, dhe të larguhen të gjitha këtyre rrjeteve sociale. Kur po i përmend rrjetet sociale, por edhe telefonin, televizorin, gjitha këto, a do thotë që edhe kjo po indikon negativisht në të folur fëmijëve? Po, po, sepse fëmiu i merr të gjitha informacionet e gatshme, edhe koncentruohet edhe nuk është në gjendje me u me ndajt në shtëpi ose në ambientin ku rrin, për shkak se të nkon telefon, koncentruhet, i merë, dhe të të nuk mundet me formulu një fjallë, një fjalli, me zhvillu të folurit mirë, kur merë aty informacione. Ma të një gjuha, shumë dikon gjuha, se përdije gjuha, anglisht, shqip, ose qa dhe qofë që dhe gjanë, qëfar të gjuhen. Por gjithsesi, socializimi një aspekt shumë i rëndësishëm për të folurin e fëmijës. Cilit kishë me qanë dy momente që ti kishë nda me mua dhe shikusin? Gjatë karrierës tënde, cili ka qenë një moment më i miri për ty, edhe ndoshta ndonjë moment që ka qenë më preks? Tregova dhe më herët, ai është... Besoj ajo ka qenë sigurisht momenti më i mirë. Ai ka qenë momenti më i mirë dhe çdo herë kur arrinte një progres tek një fëmijë ose tek një pacient i cili dedikohet, është momenti më i mirë për ty, sepse ti je mundu edhe ke arrit ato të cilën ke doshtë. Edhe është shumë prekse edhe emocionuse, kur ti me punën tane e shetë dikon duke folur. Pak e pas ndë një moment që nuk ka qenë shumë i këndë shumë? Po, jo, nuk mëj me vequ një shumë. Jo, të që ka qenë teksohet. Shala nuk ka. Se që asë një arë s'ki me pas. Shala. Cili kesh me qenë edhe një mesasheja për fund, krasë këshillave që na i dhe? Mesashe për fund, prap për ceku, e shini fëmijën prindërit, e shojnë fëmijën që nuk është diçka në regullë, në pjesën e të folurit, zërit apo komunikimit, leti drejtojnë logopedit. Shumë faleminderit të nderuar që ke qenë sot këtu në studion e Glory dhe na i dhe gjitha këtu informacione për edhe këshilla të vlefshme. Faleminderit, ishte kënaqësi edhe për mu, të isha në emisionin e juaj e ftuar. Kënaqësia ishte edhe imja. Shikues dashur, kaq kishim përgatitur për këtë emision. Shpresoj që t'ju kenë shërbyer të gjitha informacionet, por edhe këshillat të cilat na i dha Lokopedia Zyla Musliu. Faleminderit që ishit me ne edhe sot. Faleminderit e Barbanaz Glam dhe bashkë jemi nesër.